Kryetari i komunës së Ferizajt Agim Aliu ka mbajtur sot takimin e fundvitit me qytetarët e Ferizajt duke treguar për punën një vjeçare të qeverisë lokale, sukseset, sfidat dhe të arriturat në për disa fusha. Në përgjithësi u vlerësua se sukseset e qeverisë lokale janë të prekshme për qytetarët, por edhe sfidat nuk kanë qenë të pakta. Duke përmendur punët më të rëndësishme të bëra gjatë vitit 2018, kryetari Aliu tha se zgjidhja e problemit për ndërtimin e spitalit të Ferizajt dhe realizimi i projektit për vendvarrezat e reja në fshatin e vjetër të dy objektiva të mirë realizuara gjatë kësaj periudhe të qeverisjes. Ai po ashtu ka theksuar se janë realizuar edhe projekte të tjera në dobi të qytetarëve, por të cilat janë shoqëruar edhe me sfida e borxhe nga qeverisja e kaluar. Thënë të drejtën, nga ajo që ne kishim parë nga jashtë, nuk kemi besuar se do të ishte kaq e sfidueshme qeverisja jonë një vjeçare. Por vendosmëria mbi gjitha dhe ajo që ne kemi thënë se këto 365 ditë të kaluar qeverisës tonë, duke numruar se cilën ditë veç e veç, do t'jenë fest për qytetarët të komunës Ferizajt, ashtu edhe ka ndodhur dhe ashtu edhe do të ndodhë edhe në çdo 365 ditësh të çdo viti të qeverisës tonë. Dhe kjo ndodhë për një arsye të thjeshtë, sepse ekipi përzgjedhur është përzgjedhur pikërisht me moshën, me energjin, por edhe me përvojën e duhur për të përballur me e këto sfida. Pra ne kemi zgjedhur një qeveri dinamike, e cila pra ka energjin e plot për të realizuar atë që ishte zotim i yni para qytetarëve të komunës Ferizajt, respektivisht pas besimit platformë e jona qeverisëse. Dhe ajo që ju keni dëgjuar gjatë gjithë këtyre ditëve, veç e veç, të 365 ditë që të qeverisjes sonë, keni parë se ne kemi folur shumë shifra, kemi folur për shumë suksese, por pa i mohuar edhe sfidat që përmendëm. Por qëllimi ynë i vetëm dhe zotimi ynë i vazhdueshëm ka qenë dhe mbetet që përveç gëzimeve që ne mund edhe sjellim në çdo ditë të punës sonë, është edhe një mesazh dhe një porosi e qartë që kemi marrë nga qytetarët. Dhe ajo është zbatimi i rendit, i rregullit dhe ligjit në komunën e Ferizajt. Kryetari Aliu më tutje ka thënë se gjithë kjo punë e madhe nuk ka mundur të realizohet pa mbështetjen e fuqishme të qeverisë dhe të kuvendit të Republikës së Kosovës. Edhe projektin unik Bashkimi i Qytetit, kryetari Aliu e vlerësoi si guxim të qeverisë së këtushme dhe një trasim të rrugës për suksese të mëtutjeshme. Potencoi se vetëm për një vit të qeverisjes është arritur që mbi 100 milion euro investime të sillen në Ferizaj. Si asnjëherë më parë, qeverisja ime, si asnjë qeverisje tjetër, ka pasur përkushtimin e gjithë qendrës, duke përfshirë kryetarin e kuvendit, respektivisht kuvendin e Republikës së Kosovës dhe deputetët e saj, duke përfshirë kryetarin e qeverisë, kryeministin pra dhe ministrit, por dhe ambasador e drejtor e ullheqës të agjencioneve të ndryshme, të cilët tashmë e keni parë gjatë 365 ditëve të cilët kanë zbritur në Ferizaj. Dhe zbritja e tyre në Ferizaj ishte zbritje për të dëshmuar vullnetin, gatishmërinë, por dhe vendimet e tyre të marra tashmë në mbështetje të qytetarit të Ferizajt dhe në mbështetje të komunës së Ferizajt. Dhe do si do që e ndjej obligimin si kryetari komunës së Ferizajt, që në emrin tim, po edhe të gjithë qytetarëve të komunës së Ferizajt, të falenderoj Kuvendin e Republikës së Kosovës, kryetarin e saj, kryeministrin e qeverisë së Republikës së Kosovës dhe ministrit që kanë bërë një mbështetje të fuqishme për të tekaluar më lehtë ato sfida dhe ato telashe që ne i gjetëm më të shumta se zakonisht në komunën e Ferizajt. Sigurisht se është zotimi i tyre që do të vazhdoj këmë shtetje dhe pa dyshim se edhe ditët në vjem dhe vitet në vjem do jenë dëshmi e kësaj që farë ne po flasim. Si rezultatin e mështetje të til, ne tashmë e kemi thënë dhe po e rikonfirmojmë edhe këtu, se Ferizaj do jetaj që do marë
por vetëm brenda një viti që ne kemi qeverisjen afro 100 milion euro investime. Dhe kjo është tregusi i qartë i kësaj mbështetje. Dhe kjo është tregusi i qartë i mbështetjes si të kuvendit, po edhe të qeverisë e Republikës Kosovës. Kjo është tregusi i qartë se Ferizaj nuk është më në periferi të vendimeve të kuvendit dhe qeverisë e Republikës Kosovës. Gjatë takimit të sotëm në mesin e qytetarve, Ferizaja spati opinionet të ndryshme për punën e qeverisë lokale gjatë një viti. Duke e vlerësuar këtë angazhim në aspekte pozitive, ata paraqiten edhe nevojat që kanë mbetur për vitet e ardhshme, kryesisht në aspektin infrastrukturor si dhe në shërbimet e tjera publike, për të cilat kryetari Aliu u zotua se do të jetë i vëmendshëm ai dhe drejtoritë komunale në zgjidhjen e tyre. Për çfarë punësh që kryen në komunën e Ferizajit? Po pashëtur, në shatë, u vonë 5 vite që vetë rotë atuket, ato nukë që i kipë gjallë, dhe i përherë më kje vonë fjallën që kërën me po ata. A konë e firmë e Prishtinës, i ka qirë da ka në ola Prishkundës, të kërës i të da bërë një më të, a në nësë ka vartu, a janë vetë në borin e ka qirë, a si sen s'ka po. E që se që janë arëzë, prindoj që dhe kjerë të me dojnë një kanë cukë, po më këma dhe tiki ku do të me këpohë ato. Ti për të bëdesh, dhe ti kretorit dhe ma mirë se u krejtë dhe vangë dhe. Ma fjarë mësë përnujnë në 2-3 herë. Problemin më të malë kemi, ta zëtë shpije kemi, me ato u që prajnë a shpije të kemi po vetë, në kanë mirë e kalume, para 5 dhjetë. Me kalume e së po një cilje, e dhe një të kisha në gjumë telefonë. Në nuk të do, të drejtërën e më nësë tisa, e si të të jelë në të gjerë e më. Të kështë në nuk qatë ka në cilë, se këtë taj me përësër shpilët, pa da të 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 nështërë, a me mod në lirë, a ka më të qërë shtimë e Ferizaj që ka në. Da shëmë borë, da shëmë drejtërën, që shkini qërë. U këtë që si jetë, i raponës të më fanë. Nëse do të ishte e mundur me i bo gjitha punët për një vjetë, nuk di pasaj pëse duhet me posë pushtetë dhe pëse duhet me posë komunë. Unë e thashë që kemi posë shumë sfida. Ju e dini që kemi arë në gjdo kohë atje edhe vetë personalisht kam arë edhe ekipët që i përmende i kemi dërgu pikës për këto qështje. Sigurisht se do të vazhdojmë me të rritu këtë problem. Nuk kemi posë nevoj të me shkaktu të lashe. Ne kemi më marrë matë problem. Ne e marrëmi vendimin e duhur edhe të pandikuar mbi bazën e një raporti profesional që bëhet. Dhe ne nuk marrëm vendime që ka thëtë se cili qytetarë aty, sepse ne kemi parë nga praktikat që ka konfliktet të interesave caktuara nga qytetarë caktuar për qëllimet caktuara. Ne nuk i kemi ato, ne e trajtojmë barabar krejt aty, nuk ne interesën kush është i fort, kush është i lekësht aty, por ne nuk ka të fort dhe të lekësht, as për mu, as për qeverisit time. Ka ligjë, rënë dhe barazi. Cëllit do qëfë, se di që janë në këtu elementet tjetë, dhe në di sakë situatën, po për mua nuk ka, për mua nuk ka astë ligjë, astë fort. Për mua ka ligjë edhe barazi, edhe në bibozën e ligjë dhe barazijës do të vendosit të datë. Në këtë vitin që këtë një punu, pas kështë punë në dhomë, një mirë opinion që ka qenë shumë mirë, por kryesisht ka qenë mirë. Kryesisht ka qenë mirë, ato shka ke përmëtu parafërsisht parafërsisht e përcijemi si të otën që të jënë të është të matë. Parafërsisht jënë plesu, ju përkësaj të qëve, për punën që kemi vonë të tash e të tjetë nga për shumë, se pesoj që prej përvoj e vonë vetë, se i në shumë i sa frikë u shqipë, por pesoj që të tarë në kamës. Kjo shka djeshtë në thonë, ka raste kur qytetarë akohër për një të shka. Unë kam posë një anketë shumë të bukë, edhe sot e kësa e vitë në bukërit. Pak edhe pëse që vraj mirë për të gjithë, është problem. Oshë një rëthoj në qytetë, po e përsëris edhe një herë. Me gjempa, në disë qytetë, me tela që rëthora të isheve në në përbuqë, në gjempa qytetit Ferizaj, të këmë paraqitë, se kam po fëmijëm kur ka qenë të lëndu nga. Nuk është po dhe sëtë
tre kujko, e këmë tota të caktumë, po së është përmasi. Unë vetë si jam i knoqën dërsta segmentet caktuar me punën tim ose të ekipit tim. Si jemi të pasusër. Mirë po e kuptoj kritikën kur është pandikem, e drejtë dhe në shërbim qytetarë. Amo jo kur shërben për diçka tjetër, sado që unë s'po jam ohuar drejt askujt, sepse këto janë vlera demokracisë, është demokraci. Amo veç ato është mirë me thonë ato që është vërtet interes i qytetarëve, jo mu kam ofju në emër të tij. Të shtamës në në Europë për kontributin që dhe mamë shabin të. Pa vitin të më të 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 mëdhejt, për konkretisht një fshabë më kam pas pak me erësht. Nasë që dhe të arë një shëritutet e të teke më parasysh për gjithë në bohë dhe tamje, me ato më të të doa e ke bo një pizë më as pak. Për të shumë të në Europë, një të ko edhe në shërbime të të vinjë për unë, krasë më vitet të jera, së të shërbime e fikazë në shumë në Kryetari i Komunës së Ferizajt Agim Aliu në fund të takimit të fundvitit me qytetarët ka theksuar se viti që po e lën pas po përmbyllet me suksese të prekshme të punës së qeverisë lokale në përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe ky përkushtim sipas tij nuk do të ndryshojë as në vitet e ardhshme. Pavarësisht asaj që u tha, sigurisht se ka me diçka të pa thonë edhe nga ona jon, edhe nga ona e qytetarëve. Sigurisht do të kemi mundësi edhe për me i thonë ato që s'janë thonë, edhe nga ona jonë, edhe nga ona e qytetarëve, por e që ka me vetë pikë, është që s'kena me ndryshu në shërbim qytetarë. Kena me qenë të përkushtu në 100%. Siku që e taksa 100% që s'po heqet, edhe na 100% s'kena mu hjekë për angazhimit për qytetarë tonë. Po, me falenderimin për prezencën e juaj dhe për bashkëpunimin e juaj, edhe shoqërinë civile që kërkojmë të jetë një bashkëpunim i sinqert, edhe në favor të qytetarëve, lejoni që në emër të ekipit tim t'ju uroj gjithë juve festat e fundvitit, festën e vitit të ri, me dëshirën që mbi të gjitha familjet e juaja të ketë sa më shumë mirëqenie, sa ma shumë poqe dhe shurijet mira. Ne kemi më mundu që familjet e juja me pas, si që kam thënë më atë në time, 365 ditë gëzimi. Kështu do tjetë puna jonë, kështu do tjetë angazhimi jonë, urime dhe gëzua gjithve, falenderoj shumë. Gjatë prezantimit të punës së bërë për një vjet nga qeveria lokale e Ferizajt u bëhet ditur se në këtë periudhë kohore janë asfaltuar mbi 4200 metra rruge trotuare, janë pastruar mijëra kilometra në hapje të lumenjve dhe janë larguar mbi 50.000 kg mbeturina, duke eliminuar në tërsi rreth 150 deponi ilegale të mbeturinave. Dhe po ashtu u potencua se është investuar edhe në mbjelljen e plot 30.000 fidanëve, drunjive dekorativ dhe luleve të ndryshme.